shumë ekipet kundërshtore. A më kupton, e ku mendu se ku më thonë ko fënd shumë të malë të litorve, a më kupton, a ma shumë fënd me këshyrë realisht të numër ma shumë ko se drita. A më kupton, përshka këtë cilësis të një mëdhej që spor, mendoj se janë aty aty, po ndërsa nëse shumë kontingentin e futbolistave, e ko Troshin, për shembull, që e ka morë tash, sështu, e ko Bekteshin që ka qenë për litorve matë mirë dhe nuk është të performu, i ko Herman, Berisha, Arbjan, Rahmoni, tre qëndër sulmus, i ko që sëllën të shtesh është majnë mirë në shtase tjetër. Ja përkohen përveqa Albioni që për momentin gëzëm furë matë mirë se këta tjertë. Unë po mendoj që diskutimi ke ma shumë të kontingente dhe të forma, se unë Faruke ceki mirë së dë balkoni ka fitu, për nuk është që ka bodi shka, a më kuptan, edhe pse në Skënderaj, dijet është fush, Drenica ka skuadër të mirë, po nëse a shumë dhe deshet e fundit, në mdhejt, veç Prishtin ka fitu, as barazim s'ka morë. Ko kem harru, kur e kem po Drenica. Në ashtë ana, po këna pritë shumë për balkonit, edhe në mendoj që ashtu. Po lojtë mira në Evropë, e për dritës në bostë cilësiv, e po këna pritë shumë e tash për nga doke dhe po kritikojnë pa ven, unë në ashtë nëse kritikat pa ven, kërkoj fole, veç unë menoj që e cilësiv. Preshmerin ki drejtë, që preshmerin e kemi pritë tonë që kome kome përkohë. Jemi këtë në fund emisionit Lërita. Po, ndësa tani do të komentojme në disa ndeshje të tjera, një fitore e Gjilanit, ndaj po, forma e mirë e Gjilanit, dhe me të thonë drejten e këmë po ndeshën, ka mjaft një meqë që më është paracit, ka në pjesën e parë, ka shfrytzu ato, ka pos mundësi edhe me rritë e përsin, ka lujtë si do mësë pjesën e parë me një formacion që pjesën e shumicës lujës, po thëmë ka një formacion me 5 mropa, 2 ansurët, mbrojtë si djallë dhe i majtë ka ndollë, po momenti që kanë shënu gullë, atë thuj se në gjysë më në fushën e vetë është mbrojt gjatë gjithkohës edhe ka lujt me këndërsulme që e ka morë një fitur me shumë vlera duke morë parasysh se në një moment ju rëziku edhe vendi i tretë dolja që e dërgën direkt në Evropë Gjilanë. Ndërsa soj përket në ndeshjes Prishtinës me dëvërtet Prishtina dhe humbje ndaj Dugagjini që ka bo ka të regu që volum luje matë malë, ka të regu që për momentin po gëzën një formë shumë të mirë edhe pse atë ndeshje ka hub, ka pos roste shumë të mira përveç kenonit haqë homë dhe përtire. Asoj përket ndeshës kjove ashme më definën shumë sene Prishtina, drita Prishtina që për mu ka me komendit. E përmendit Dugagjinin, për të më da më në pyti, a mendon që skuadra me ndodhë këtë mund të arri Evropën? Po, realisht, ata janë qatë pozicion ku janë gjitha Dugagjini ju ka do të ashme zunës të rëzeshme dhe është në atë pozicionin me Lopin, me Prishtinën, me Gjilanin, edhe pse Gjilanin është ta pak në një nërën, së është ma mirë. Ma mirë, po. Së përdi që me thonë, do të aketë vështirë edhe pse nuk janë shumë lartë, po do të aketë vështirë. Krasim duke morë parasysh formën edhe ekipet këto tjera cilat kanë edhe ndështë ta më shumë tradit në dollën e Evropë. Muja, shkurt klutna. Se përket fitores Prishtinës dhe Gjilanit në otim të Malisheva. Unë e vërësoj shumë këtë fitore të Prishtinës, kunder një Ferizoj që ka qenë në formë matë lartë këtë gjysmë sezon. Ferizoj prej vendit fundit me